Qep. Lulien e mojnë në pare se sante për kallën dhe ja kena det. Ja blejna unazën me are, Kirin ma shtrejt diamanta fustanin, Orën Rolex dhe pushime ke plazhi. Kit një kompleks zemër për t'i zbohet nami. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Okay. Now turn it up. Hey, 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 let's go. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Lulien e mojnë në pare, Lulien e kena për qep. Lulien e mojnë në pare se sante e kallën dhe ja kena det. Ja blejna krejt, ja blejna krejt, ja blejna krejt Lulien. Ja blejna krejt, ja blejna krejt, ja blejna si kopia. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajin në Odeon. Mirë mbrama Naem, mirë mbrama Nora. Mirë mbrama Teuta dhe mirë mbrama Miki. Mirë mbrama të gjithëve. Mirë mbrama Kosovë, mirë mbrama shqiptar ku do që të jeni, jenë nga do që të jeni. Ja ku jemi, jemi bashkë në sheshin e fjalës së mirë, jemi në Odeon, në Oden Pelazgjike, Ilirike, ku e ka bazën teatri, këtu në Radio Televizionin 21. Jemi bashkë, jemi të gjithë, jemi këtu vërtet një armatë të tërë, para kuintave, prapa kuintave, me spektatorin, telespektatorin, që na ndjek në të katër anët e botës, bile për kuriozitet, du më ju tregu diçka. Diku në ora 12 të natës, javën e kalume, më kanë marrë në telefon dhe thash, e ngrita. Zotri Naim, të kërkojmë falje, jemi një grup shokësh duke shiku Odeonin dhe po na duket kjo prapavia sikur është në Oslo. E ko marrë përsipër me shiku a ka ne, se thoshin ka një flamur, e më qitën dilema. Këtu po shihet veç pranvera e bukur që më në fund na erdhi. Qeli qërshia, unë rritu i menu. Sa herë të ma fillosh me akordin tonë, nuk kam më shku lartë. Po nuk, unë s'muj ndryshe, unë s'muj me fillu në akord tonin. Se s'jam E kishim një javë të bujshme në Republikën e Kosovës, në këtë republikë, për të cilën për 3000 vjet kemi bërë që ta kemi, edhe të këtill. Gjatë kësaj jave ngjarje të bujshme, gjëra të bukura, po dhe gjëra me thënë drejtën edhe me dhëmbje shpirti. Unë dua ta cek me çdo kusht sepse kam debules tërë jetën, jam rritë kështu me këtë frymë që idealistët të cilët në realitet e bën Shqipërinë, e bën Kosovën, e bën Shqiptarinë, janë ata për të cilët shprehi gjithmonë shumë interesim çfarë jetë kanë bërë e kështu. Dhe në këtë javë e humbëm atë simbolin e demonstratave të vitit 1981, Ali Lajçin, për të cilin nga skena i bëjmë homazh veç me duartrokitje. Një tregim më i miri i mundshëm se si duhet atdheu, se si atdheut i kushtohet çdo gjë në jetë. Në realitet, emisionet tona, spektaklet tona janë, kanë edhe këtë, edhe këtë frymë, në mënyrë që t'i përkujtojmë njerëzit e të mos i harrojmë për ato që kanë bërë për Republikën tonë në të cilën jetojmë, me tërë këtë glamur, a, që përsëri është dorë vendore, që është bukur, e që jemi bashkë këtu e kështu me radhë. Do të kemi shumë çka sonte, do të kemi musafir të veçantë, do të kemi këngë, do të kemi humor, alegori, satirë, metaforë, e shumë gjëra tjera të bukura. Jemi këtu bashkë gjithmonë, duke falenderue sponsorëve tanë, duke filluar nga sponsori ynë gjeneral që po ndërton një qytet afër qendrës së Prishtinës, Park Residence, realizuar nga Berisha Group Prishtinë. E falenderojmë Agonita Air. Agonita Stojeva. E cila për, për, përkujdeset për neve, për grimin edhe për pamjen tonë. Faleminderit shumë. E ne vërtet mos e humbim kohën me atë sloganin tim pa humbur kohë dhe t'i ftojmë ato që për çdo javë sjellin gaz në shtëpi tuaja. Sjellin satirën, metaforën, gjëra të bukura, sarkazmën me dukuritë negative të vendit, krejt në frymën e humorit të bukur të artistëve të humorit Dada Hyr dhe Kulja. Interesant, po që po vi që të diku, zemra mal u mbohet. Interesant, me ke lëra një zemër qëtë madhe, oh, mirë se erdhët. Na im një zemër qëtë madhe. Dashni, po ke dashni, dashni edhe për juve. A jeni mirë, që ku pa kanë që? Që, që, që. Naimi e din ti qëtë se gjithë i dhem, na i kom, na i dura, na i dikune. Po, po, krejt dashni, hajde moj dashni, je! Pa dy sytë e zi, je! A di qysh? Krali e din kralicës qysh i jo, qitet po, karika. Jo, po. E din pra. E, Jo, po. Kem te kunati, se pa përvjetorin e martesës. Hajde për hajr. Hajr paç. E po thot kunati, në ditë sodit me kon i martum, është shumë shtirë. Tha se gruja jem çohet e puth qenin n'gojë, a pi gotës tem nuk pi nun. Mirë është, hajde! Ku ke ik, ku të gjej, zemrën time ta ushqej, Këtu të mera, përqafo vetën ta ngushlloj. Ku ke ik, ku të gjej, zemrën time ta ushqej, Këtu të mera, përqafo vetën ta ngushlloj. Pa që të mirë e ka ti dhe se i post një ditë, ishin dalë në park me qenin. Sa mu i ka jo me dresiratu, mu na i ka dhe. Qenin kështë për dresirati. Kur ai burri dikur e këshirë, këshirë, kur në tjetë? Po. I thot, ta o, tha pa di hava e kja, pse tha që sot të të ngu hiq. Kur a pi kthe tha, mos e baj, tha ti gajle, se dhe ti qështu e ka në fillim. Ja, po, qashtu e kam qyve. Ai pi thot, saba, se a që vasaqin e kom pas aty. Po. Pi thot, oj gru, mas i kena përvjetorin e martesës sot, ata prej një kingjë. Hë? Qa të ka faj kingjë? Shko preje Sabitin se ai na ka njoftu. A, ja, burri, ja, më po më donë. Bile po tha që mas shumë ti më donë në botë. A një boll mirë si jemi mu? Po për qatë që mirë, mo që s'di sa me të kallzu. Me bon pik natë një zhurmë më e vëcër muni. Veç kur thot, Çu kqyr ça ka, edhe une kur du mu çu, moni myt mos po më han diçka, naj sena.